thot 2 dit, 3 dit para vendimit për të regjistruar pra si pas afatit, pra u mor një vendim që është i pa precedent asnjë vend të botës. Në asnjë vend të botës nuk mund të vendoset kryetari i partisë nga gjykata. Qoftë edhe në vendet më diktatoriale, qoftë edhe në Rusi, qoftë edhe në Bielorusi, ata që janë kryetarë të opozitës mund të prangosen, mund të vriten, mund të bëhet çdo gjë, por ata, qoftë ato opozitë të vogël që kanë, ato opozita, nëse kanë një kryetar, zgjidhen nga anëtarët e asaj partie përkatëse dhe jo nga gjykatat. Pra, ai ka shkelur pikërisht, ka treguar fytyrën e tij të vërtet dhe sot në vend që ne si opozitë të merrim me hallet e qytetarëve shqiptar, të merremi me korrupsionin galopant të kësaj qeverie, të merrim me skandalet ndërkombëtare që po përflitet në gjithë botën. Ne sot të merrim me qoftë edhe me hallet e qytetarëve shqiptar, me ekonominë që është dërmuar, që s'kan me pagat e ultat, me shëndetësinë, me arsimin, me gjitha këto çështje, ne sot merremi pikërisht me opozitën dhe me këtë lloj vendimi, sepse jemi detyruar të merremi me këtë lloj vendimi. Dhe sot edhe pikërisht këtë e ka bërë Edi Rama. Edi Rama gjithkohës që nga 2013 e theksoi, ka përdorur taktikat e tij tinzare për ta futur opozitën në ambulli dhe për ta përçar, për ta bler, për ta shantazhuar.